Ai cili ka mall, shembol, qëshet elektrik, qëshet lojna, qëshet tekstil, dhe artikla tjera. A du të me dhonën kundër vler, apo du të me dhonën nga mallet që e ka fitu? Apo du të me dhonën nga mallet që e shet? Qka bëhet halli, sot disa tregtari ka rënë fije kësaj. Edhe kam fillu dhe mu janë gjanu pak sa zban këtë mesele. Kjo lejohet vetëm për nevojë të patjetërsueshme. Nuk lejohet që na fukarojës me ngarku një bagazh me kabela dhe me aqu me alon të dera qesë dhe qatin tem. Ku ti qoj e kabelat? Ku ti qoj, qka të vëboje? A tjetëri një bagazh me i gra që ka qenë alon të dera, me lojna. A tjetëri meri avenja 50 qesh me jale, ku ti qoj e rës? 2 qesh me i konshpi. A tjetër meri a le 50 par farmelka, ta lojë zë qatën, kjo nuk lejot. A i që ka mal jep pare, kesh, në gjuhën e trektarëve, keshi, lekin e thamë. E meri i njef sa par pantolona i ke në dyqonin tonë, në shitorën tonë, dhe i njef sa mal, sa pantolona, sa qeshme, sa metre ka bel, i pjeston, herë, sa pare kimi i shitë, qmimin mesatar, jo sa i ki blen kinë. Sa pare kime e shqit, sot madhi obligim e kemi që zëqatin e madhe ton me e bom herë sa kina me e shqit, qmimi normal. Pra ata që janë toptan gji, e bëjnë logari qmimin toptan. Ato që shesin me pakic, e bëjnë logari qmimin e pakicës normal që ata e kanë. Si cëdhe si pas qmimi që, a i punon me te. Toptan gjia e banë qmimin e toptanit. E ka blen kin 2 euro, këtu e shet 5 euro toptan. A e ban e sap, zëqatin ati malet, kurse e ka 5 euro. A i që e shet me pakic, 6 euro e logarit, herë 6 euro. Dhe kështu me radhë në gjdo madhë dhe në gjdo pasuri. A jemi qartë? Dhe kështu ndodhë në gjdo madhë dhe në gjdo pasuri, ja jep kundër vlerën. Dhe arsyetimet që thonë ata, ka hup keshi, thëjna kinezi pa kesh nuk tep madhë. Si mund është për kinezin me gjithë kesh, kula lejminin të ispas ke kesh. Kur vjen puna me dhonë zëqatin, si e si këshirë, nër tokë me abo me gjithë, dikant që ka zorë për kabele, o shumë fëkaro, mi dhonë kabele. Apo mi dhonë diçka tjetër. Themi që kjo nuk i ka hije një besimtarët, dhe se kryesisht, muslimani ja jep kundër vlerën, zëqatit të vetë apo malet të vetë të cënë malë Allahu ja ka bojë nasib dhe ja ka bojë risk. Lusë Allahu nasë zëgjet që pasurin ton të abekon, të pasurit ton të i ban aloma të pasur, të a shumë fishon pasurin, të abekon pasurin, na flasim për zëqatin se i dojmë ata dhe se kemi qef mi pa më të mirë, më të pasur, jo pëse kina qef me vargju parët, e u dhe billa, por kemi qef mi pa më të pasur, më të mirë, më të devoqë, më të urtë, që t'i shofim në shoshrin e pengamberve, shehidave, e të sinqertve, e të mirve, me madhen dhe pasurin që Allahu